Urikthim në studio, shkoha tani për mysafirin e dytë. Kemi zotëri Agim Selimi, regjisor dhe dekan i Fakultetit të Arteve të Kosovës. Do flasim për ditën e teatrit, e cili është shënuar në disa vende të botës, por edhe tek ne me një aktivitet, e disa të tjera janë shtyrë për shkak të weekendit që ka qenë. Pra, mirë se erdhët, zotë Selimi. Mirë se ju gjeta. Jeni mirë së ardhur. Do doja të di si ka mbetur ndoshta kjo ditë fillimisht për shikuesit tonë dita e teatrit. Kjo është ditë botërore e teatrit, është ditë e shënuar. Saksisht me qenë nuk jam ndjeni si ka ngel, mirë po festohet Festohën. shumë vite edhe në Kosovë si ditë ndërkombëtare e teatrit. Mendoj që është një ditë e shënuar për shkak se mendoj që teatri është një pasqyrë e shoqërisë dhe mendoj që teatri është një art që jeton me mijë vjet, pa marrë parasysh krizat në cilat po kalon. Teatri nuk është duke kaluar në krizë vetëm te ne, po në gjithë botën. Është një medium i cili është i drejtë për drejtë, i cili pasqyron ose është pasqyrë e vërtetë e shoqërisë, sepse në teatr nuk mund të gënjesh asgjë. Dhe mendoj që është shumë i drejtë për drejtë, është emocional, është një art i cili ka 4000 vjet që mbijeton dhe i cili përkundër konkurrencave të arteve të tjera, megjithatë ekziston. Është do të thoja që është arti më i sinqert që ekziston, sepse aty kemi fjalën, emocionin, ballafaqimin me publikun, përkundër që filmi është një art shumë i ngjajshëm, mirë po asesi teatri nuk mund ta zaventsoj. Mendoj që teatri edhe te ne, po Si e çdo kon gjeti bot, vendin ton kjo ditë? Kjo Nëse më them ti ditë, referohemi kësaj dite, po kësaj dite, në po them aspektin e që përgjithshëm. vendin ton teatri e ka gjetë mbrëmje një premierë me Mbretin i Bukur. Është një sukses me gjitha te që dita ndërkombëtare e teatrit festohet me një premierë. Natyrisht që te ne është zakon që për ditë ndërkombëtare e teatrit të ndahet çmimi për dramën më të mirë originale, Katerina Josipi, që është konkurs i cili hapet në kuadër të Ministrisë së Kulturës. Me sa di unë, ka qenë një sezon shumë i frytshëm, sepse kanë qenë disa dramat cilat mund vihen dirisht në skenat e teatrove tona. Drama të shkruar nga aktorë shqiptarë dhe me sa di unë edhe juria për konkursin vjetor të teatrit ka mbaruar punë dhe mendoj që i nda disa çmime për aktorin, për çmimin jetësor, aktorin më të mirë, shfaqjet më të mirë, gjinë më të mirë, përfaqësimin ndërkombëtar. Kështu që janë disa suksese. Natyrisht që nuk mund të lavdrohem, sepse shoqëria jonë po kalon në një fazë tranzicioni. Natyrisht që teatri është pjesë e shoqërisë dhe edhe teatri të ne po kalon në një tranzicion. Mirë A po, e nuk po konsideroni si dorëzohet. periudhë të gjatë këtë tranzicioni që po e kalojmë ne apo? Normale është që është një periudhë e gjatë, e lëshme, mirë po, duhet dim që edhe shoqëritë shumë më të konsoliduara se ne kanë pas periudha të tilla tranzicioni edhe ndoshta edhe më të gjata. Mirë po mendoj që teatri në këtë tranzicion është duke mbijetuar, është duke gjetë veten, natyrisht që mund të jetë edhe më mirë, mirë po mund të them që teatri kombëtar ka disa premiera, ka një lloj konsolidimi, po ashtu edhe teatro të tjera, për shembull teatri Dodona dhe teatro të qyteteve të tjera kanë arritje të mira. Për shembull në këtë rast do të përmendja një konsolidim shumë dëvërullshëm të teatrit të Prizrenit,
Natyrisht që presim shumë a shumë ndoshta për teatrove të cilat kanë bërë një barë shumë atë malë në një kohë të më hershme, si që është Teatri i Gjakovës dhe Teatri i Gjilanit. Për momentin nuk janë duke të reguar indicje që janë duke i përbaluar këti tranzicioni, mirë po mendoj që me një përkraje edhe nga Ministria Kulturës dhe nga kuvendet komunale, besoj që edhe këto teatrat do të jenë funksion të shoqërisë. Sa po shkruhet, sa po bëhet për teatrin, apo të gjithë janë duke gjetur ndoshta një opcion të dytë, nga se është tashmë krizë për të mbijetuar? Sa po shkruhet në aspektin e dramaturgjisë? Po, dramaturgjisë, po. Në aspektin e dramaturgjisë, mendoj që këtë vit ka pasur shumë prurje në dramaturgji dhe ka tekste dramatike të cilat jo vetëm në teatrot tona, po meritojnë të vihen edhe në skena tjera. Mendoj që teatri kur nuk ka vujt nga nuk për munges dramës, sepse drama gjithmonë ka ekzistu, edhe në kohë shumë atë fësira, edhe në kohë shumë atë hershme, jënë gjithë forma si t'in skenohen në ndoshta novelat ndryshme, romanet ndryshme, poezi, për shembull një fakt është Erveheja, ka qenë një dramë e cila ka është embleme e teatrit kombëtar të Kosovës, e cila është shkruar nga një poem dhe është dramatizuar. Mendoj që dramaturgjia nuk është pikë e dobët, mendoj që pikë e dobët është të ne ende guximi regjisorial, dhe dy mund të jetë ndoshta kritika teatrore. Në Kosovë, po përgjithësi në hapësirën shqiptare, kritika teatrore është shumë ad hoc, shumë klanore, shumë jo profesionale, dhe ndoshta kjo e bën që ta stigmatizoj teatrin, sepse mendoj që teatri ekziston paralel me artë të tjera, si që është filmi, si që është letërsia, si që në edhe artë të tjera. Natyrisht që në këtë periudhë, në cilën po kalojmë ne, mund të mos jemi të kënaqur mjaft me spektatorin të teatrit, sepse mendoj që teatri është vite që diskutohet, është vite që megjithëse është problem shumë dimensional, është kriza nëpër të cilën po kalojmë, është niveli kulturor, është ambicjet ndoshta shumë materialiste të njerëzve, është duk një ambicje e cila ka qenë shpirtërore të njerëz edhe e cila i ka quhe, është humb një elitë kulturore e cila ka ekzistue, dhe në një farë mënyre jemi në një kapërcyll i cili gradualisht po mendoj që edhe publiku teatrit po i kthehet nga pak. Por nuk do të thotë që nuk ka shfaqje dhe që nuk po jo pranë. Jo, nuk do të them, nuk do të thotë që nuk ka shfaqje, sepse ka shfaqje të cilat janë shumë të realizuara, për shembull jo vetëm në Prishtinë, po edhe jashtë. Është një shfaqje që vitin e kaluar, më kalon shumë bresa, shëptori i dy zotrive, një shfaqje e punuar nga një regjizor i ri, Kushtrim Bekteshi nga Kumanova, me një ansambël të teatrit Prizrenit, i cili mendoj që është jo vetëm për teatrin kombëtar nder, po është përgjithësi nder për teatrin, dhe kudo që kam shkuar, si në Pej, si në Prizren, si në Gjilan Gjakov, kemi pa një numër të madh shumë të publikut. E sidomos mund të them për dy festivale të cilat organizohen në Kosovë, festivali i dramës Shqipe në Gjilan, i cili çdo natë ka mbi 700 spektatorë, dhe festivali i teatrove në Ferizaj, i cili po ashtu ka problem për gjetur vend një shikues i rëndomt. Do me thonë që krejt është problemi të organizimi, të marketingu që i bëhet, të shpaqjeve tona,
Mirë, po në këtë dinamik të jetës, teatri si kur pëmbetet diçka që është jo i rëndësishëm për shëqërinë. Shëqëria jo në do të shkoj për para, vetëm atëherë, kur teatrin ta konsideroj si një vlerë në cilën duhet me investue. Po. Shpresojmë ne të jetë ashtu, jemi në fund të bisedës, vetëm edhe një pyetje sa i përket punës tënde të re dhe tashmë obligimeve të reja. Kur flasim për Fakultetin e Arteve, e shohin si diçka që sjell shumë probleme, nga se edhe mediat kanë pasur shumë historie të treguara nga aty. Si e gjetët Fakultetin e Arteve? Fakulteti i Arteve është një fakultet të ndërmat në ajat në Universitetin e Prishtinës. Brenda ti ka tri drejtime, ose më mirë me thonë tri fakultetin, artet skenike, artet figurative dhe artet muzikore. Natyrisht që artistet janë më të zëshëm dhe në opinion mund të krijohet një përshtypje që fakulteti arteve vlen, mirë po që është reale, Fakulteti i Arteve është si gjitha fakultetet tjera. Natyrisht që... Qëfar nuk funksionon aty? Është problemi hapsirave, jo, punës këtë bëjnë artistët? Natyrisht, jo, jo. Fakulteti i Arteve ka problem me hapsirat. Sepse? Fakulteti i Arteve është një fakultet i cili prodhon kulturë, artët skenike ka nevoj për një skenë, për një teatr. Kemi një teatr të improvizum, shfrytëzojmë shpesher teatrin Dodona, se kemi bashkëpunim me teatrin Dodona, gjithmonë na është gjendur pranë. Kemi një galeri të studentëve, e cila shërben për ekspozita të studentëve, po edhe të pedagogëve aty, por nuk kemi salë koncertrale e cila duhet për fakultetin e muzikës. Dhe një ndër objektivat tona të arshme është që këto probleme të zhidhëm gjatë këti mandatit 4 vjeqarë, ose të pakten të arrim që ti inicojmë dhe ti fusim në binar për të zhidhër. Sepse skena për artet skenike është sikur fletoria ose sikur hameri për fakultetin teknik. Kështu që ai studenti i cili punon diçka në aspektin e artit skenik, ai duhet me pas ku me plasu produktin e vetë. Njëjtë edhe në artet muzikore, ata nuk kanë një salë të vetën ku mund të kenë çdo natë koncerte, sikur që duhet kënë edhe student e artit skenik një skenë për t'i shfaqër shfaqjet e veta. Zotë Selimi, falënderit shumë që gjithë e kote e pjesë e bisedës sonë, dhe dëshiroj punë të mbarë. Falënderit edhe për jush. Ne i mirë se ardhur çdo herë.